Presidenti amerikan Xho Biden ka mbrojtur vendimin që e cilësoi si shumë të vështirë për t'i dhënë Ukrainës bombat e ashtuquajtura thërrmuese, të cilat kanë shënuar një numër rekord viktimash në botë. Në një intervistë për CNN, presidenti amerikan tha se ishte dashur disa kohë për t'u bindur, por vendimin për të dërguar bomba të tilla në Ukrainë e kishte marrë për shkak se ukrainasve po ju mbaronin municionet. Lëvizje ndërkohë u përshëndet nga presidenti Ukrainës Zelenski. Për grupet e të drejtave të njeriu dhe disa demokrate kritikuan ato. Një zyrtar rus akuzoi Washingtonin për cinizëm. Bomba thërmuese, të cilat shpërthejnë në ajër mbi një shënjestër të caktuar, duke lëshuar më pas qindra bomba shumë më të vogla në një zonë të gjerë, janë të ndaluar në më shumë se 120 vende të botës, por janë përdorur si nga Rusia ashtu dhe Ukraina gjatë luftës. Municionet të tilla ndërkohë përbojnë problem, pasi ka raste kur bombat e vogla në përbërje të bombave thërmuese dështojnë të shpërthejnë, bie në tokë ku mund të qëndrojnë të para shpërthyera për vite të tëra. Autoritetet amerikane ndërkohë shprehen se bombat që do të dërgojnë në Ukrainë janë shumë të sigurta, pasi kanë një nivel dështimi më pak se 2.5%, ndërsa ato ruse kanë një nivel dështimi prej 30 deri në 40%. Ndërkaq, lëvizja e zotit Biden anashkalon ligjin amerikan, që ndalon prodhimin, përdorimin apo transferimin e municioneve thërmuese me normë dështimi më pak se 1%.